Përshëndetje Ismet, mirëmbrëma nga Kopenhaga. Përshëndetje i nderuar Gzim, dhe njerë urime festën e Fitër Bajramit ketëve. Tash do të kyçna live me babajnë e Arsim Don që drinë përshëndetje sor. Patë mirë përshëndetje dhe për tyje. Arsim përshëndetje. Përshëndetje ka Katerin. Si shkova e mirë. Përshëndetje, mirë mbrëma, aga Haxhi, për ajtë ko Bajrami. Aj pa që dhe ty të ko për ajtë Bajrami, i shola gjithë një mirë për tyje. Si shkova me shëndet, a e mirë? Mirë jam, kum pas shëf me të auru Bajramin pak me një mënyrë matë mirë me të gëzue. Për shpijen, po për pat keqë, më duhet me të anë i lajmë të keqë që donatori është tërhekën. Edhe gjojat me keqë është që jo që jo tërhek, po dhe edhe plus më ka bo akuza. Unë të kësha lutë më sta përmenësh asë një emën të askujna përveç një emën e Katri Dogonit të. Të kësha lutë. Ti e di që donatori ka ardhë në shpita une dhe aj ka pas mi bo pagesat, aj mu më ka thonën që tejna, se unë s'kam lidhë me ta me bo e, që kishe une na kena kesh përdore, na tonën, ketonën, më falë, kush ka pas me paguat materiale, ka mundësi. Po shkak se jam të vëzit, jam vend punës, po ta kam me borë së ty dhe kolegëve të mi dhe shokëve të mi, dashamirëve dhe këta tyve që kanë ndimue. Qysh po mujsha, a mundësh me ditë, qysh muna une me kesh përdore, kur aj ka pas me pagu materialin, po të kërkoj falje dhe njerë që aj është largue, aj e pas ka pas qëllimin për fillimit të keqë, se po shifët ajo se unë të këm kalzu diçka atyje. Po, thash... Une, aga ka dhej, baspori, bëjt folja, shokve tu, diasporës, shaj kishëm dhe tu, që kanë kontribuë për tyje e për mu, maspori, për hemër të allojt, që ne kanë qutë që ta pore, kemi qutë të merin të eri ku, o kanë deshë për me krye. E, denatori në ka prëmtuë, dy erës kontë e na, o konë në ka prëmtuë që une nuk e marë me punuë, e ka godit edhe mjeshtë, e ka godit, unë nuk e marrë me ponu, se të tukna me ponu e, që se kini ponu mjeshtë. Na shpija matë mirë, atë kena posë, me pas posë shpija matë mirë, unë e si shali pish me marru e, ma. Po që atë të shakimi posë. Edhe, po kom problemi që i tha, unë e paguj materialin, edhe godit i mjeshtë në syrë, në godit i tha, unë e paguj materialin, tha, bet, një në kom kohë, temet një zretit, një stërdytin, që aty tha, ma shumë nushkot, tha, unë e tha, po, unë i bëja për të respekt, falimin derit, që në ka këtu njerë, në ka këtu njerë, po, edhe për që ta shti, së është problem se, në ka idhnu pakës, po, në imi konë me voj gjithë, së bujtu më këtu, falimin derit për tina, që në ka prëmtu të aloj, ka prëmtu e për i të aloj, ka thonë unë e kështë sene, për i për jamen, për i të aloj, po, së është problem, dhe shësë në një mund në porët për qimis, unë janë zirëmi. Në porët për gjepit së njën zërmi. Ka dalë, këtë në regulogjë në porët si për gjepit së njën zërmi, a me arë me akuza, me akuzue për kësë përdërim, kur a i vetë ka pas me pagu materialin, unë jam Dani Morkë, a i të kuptue, unë nuk e di se ka e pas në kësë përdur, a i kini pranu familja juve këtë porët? Na, nuk më ka mujtë me mikë, dhe të se nuk më ka mujtë me mikë, shë më kanë qutë të naturët e tu, ata kësha ka kontribu për neve. Nuk më ka një këtë sen, do me thonë që si këna morë na piteje, do me thonë piteje në tove tu. Na veç këtë të numërët që ne këtë quti, që ne kanë qua ta me kontribu, që ne kanë qua. Këtë të numërët të këna morë. Po orët i kemi nëzirë, na këtë vetë i kemi nëzirë, na i kemi nëzirë të eri, në 4.000 e kemi nëzirë, na porë i kemi nëzirë. Ore, Allah ishë përblivë, ata Allah ishë përblivë që kanë qua, zotë i rujtë me familë me raket. Folja ka së katërin. Pasi që ajtë ka traftu ty e nështë kemi traftu ty, une jo, Katri Dogoni jo.
Nuk është më rëndësi, unë pe te faleminderi shumë. Nuk kom për ty shafoni kështë kore. Ngo mirë, se ti se konë live zdim. Unë me shumë ti kom siguru 2000 bloka për shpi. Shumë faleminderi, Allah është për blifë shumë të tu. Amin, dhja s'pore shumëta. Ngo mirë, ti kom siguru edhe 40 thosë që mendë. Pander shumë i smet smoka të asë demrën, kam shumë, ku kam shumë të fortë. Edhe me emën të Allahit, me emën të Allahit, kada ka dalë, na kina me të amaru shpijen. Unë kam shumë shumë të mirë, kam shumë shumë të mirë që kanë më të gjithën, edhe për të plan ty që... Kure ka shkru Allahit, ka me ija në shpij, djalliot, e një vetin shumë të lëndum, që une nuk gjenjë për kraje nga se bepi i kësaj gjoj, po nuk është problem, se une nuk jam vetë, kam shumë shumë. Po du me të kalzue, nga shumë të mi, gjatë live streamës të fundit për 35 minuta, janë sigurue paletat krejt për bloka, mas përmeni shumë emna se masani pishoj njerëzit, edhe o personalisht ju këmë bashkan gjitë aksionit, dhe asë një du me përmeni, asë një emën përveç emnin e Kadri Dogonit. Anite, këtu ketë shpi ka me kry Kadri Dogoni me shokë. Nuk lejoj, kërkushi më përmenet, kërkushi më përmenet, e që përveç Kadri Dogonit. Une me emën të Allahit dhe me shok të mi para dhe mbrapa, na kina me ta kryo manetin, ti i kinja 1450 euro më zgabofsha e ruja të pare, me mjeshtërin ja bojmë kolaj, ju baj apel për traftijës që ju ka bojmë familjes Haji Donqit që të mbashkan gjitëni, krejt që muni me mi siguru edhe 40 thosë që menjë të cilat kushtojnë 400 euro, armatura dhe kulmi. Historia nuk dojmë. Po ta e fjallën tyje, vetëm pak, da shokush ato shkrujten, po, fol. Shumë faleminderit për teje, respekt nga teje. Unë e për të thamë, ala ka teje, mësë jemë siklet vetit, mishti vetit më mos muhe te. Se shnështë po që atyje, edhe shnështë është një në tuj poqa, se kishtë është një kjera një bëllë. Ata, pu më dhime pak se shokët e tujën të më dhime pak se ju ka rëmë me kontribu shumë, për të ka zhejtë vejtën herë, të na, hera, që ishte në unisë, një mujtë ditë Ramazan, kur që në unë ata shpyrta të kontribuë? Kur nuk jenë unë? E që aty në të morë pak është dhime se, është një të më dhime se ju ka rëmë shumë me kontribuë. Për një do kanë kontribuë. Po o problemi që ti më së mërëzit, që është përë se me emër të lojtë bëtë, a bëtë mas 5 mujëve, mas 1 vjetit, shë a kena me bëna, ku i në konë pa të kejtë, po të në lojtë shëlla, që më zhutë i ramet nga ju, nga shukët e tu, nga familja juve, që në lojtë ramet, bëtë dhe ato vinë, vinë dhe ato në rena nga katëri. Nuk kemë shë bëjmë. Në amirë su konë, jure, bilu me dhonë fjoni ku konë mi, ma mi me shtak zdo ishë. Ma mi me shtak zdo ishë, tu jo bu, s'ka mundësi me të një mu, 3-4 mera, 5 mera, s'o bota, 10 mija. Nuk ka mundësi edhe, shno shkosh mi me burë, kom nej pas bilet qëta janë. Aga gjive shpak, se s'jam gjendë, se jam shumë i lotë, dhe jam edhe emocionalisht, dhe psikisht jam shumë poshtë. Veç pak, të këtë qalutën, plutëna. Une kam morë këta nga të zemrës përshkak se njeri ju ka hinë familje, edhe ju ka përmtu dhe ka dalë në publik ka folën. Sheribone Peshku i ka thonën, mës bana i gare. Mës bana i gare i ka thonë, banu serios dhe ka hi ka folën. Po që ja baje halal Sheriboni që më ka fshi videon, njo, po së shmeranësi, halal prap ja baje asoj se tha, ki njeri tha së stabil, njo. E dyta, me orën familjen tone, 3-4 erë, edhe mu bo komandant, edhe ma në fund me mshkru mu e fjallë, se shtini baski, ti në paceni për mu e 6 saat që pa shtengushet, ka shkru avni mula, po këto njerë që i kanë qurë 30.000 euro, këtë mujtë ditë, këto kujnë e ja kanë qurë, për besimin që e kanë të Kadri Dogoni, pare ta i kini morë një, ku, përshëndeti në gjenë Kadri Morina, ku, pare të shtref në ija, po ti blokat së një merë në Danimark edhe pare s'ke pranu, qka janë të dosh për ti e thot miku jam i shtrejnë për pare i miftari, unë si ku morë blokat dhe vla, unë e shpiri që jam të marue. Unë e përkam qef juve me ju këzue, e unë e shka të pështi, unë se një pi, unë jam Kadri me i di Dogonit, gjalli me i dijes, e unë i pi sa Dri Dogonit. Unë e pishman nuk bije.
Ti shpinë se ki pas, a 2 veta, 3 veta, 4 veta, na ne jemi 15 vetë që në kam arru shpinë, për shëndajti nderuar am një gjithia. Qashtu, problem ish, për të naturin, nuk kam fjosh la thamë, Allah ish problem, të da të s'ka pas mundësimin animu, Allah ish problem, s'ka problem, nuk ka problem, nga ka premtu e po, është problemi që nga ka premtu, nga ka gëzu, po, nga ka imnu, po, nuk ka problemi. Aga, Haji, krejtë në regull është që jo tërhek, a mo jo me akuzue, se aji ka pas mi bo pak, ka dalë besh pak, aji ka pas mi bo pak esat vetë, e qyshë pas në keqë përdorë, one, qëfar pare të kumë keqë përdorë ty edhe e shtref në ijës, pita një markës. Ja, une për muhe mu me morë me qyshë dënë të adhë në vesene, që e di një cent të ti nuk orë, një cent të ti nuk orë, keqë të apore e nërë, plus këto, Kruna që të anonë, që e në konë ato? 5 kruna. Ato i ke pagu e me pore, tu a i ke pagu për mi shue. Po, i pagu i. I kom qu e dhe të mija. I ka pe i ke pagu me pore, tu a për mi shue, dhe mi ke shu kejtë centë më centë. E ato që ke morë, të anë ka ty. Anë ato e nuk i ke morë, e hoki në të fjozi, që ka të në fjozi, kur se unë i kom morë pore në dyrë temi, konë ato pore. Edhe janë që ku janë në dyrë temi, janë pore. Edhe kemi punu punë në shi, se kemi punu, e. Se kom posu në veni keq, e kom pos veni keq, e kom pos, e ka ongër pak material, pak ma shumë, ka ongër veni, se të shtenë nuk konë, se më paskonë në rapshin, që ka shporë se ku që shku muaj për temelja për qatë ploqë, për qatë ploqë. E bre, ga gjibre, që s'ku mujtë me të gzu për Bajram, nuk e dibe si jam bora hatë, po t'ka zë drejtë, vetëm pak. Vitë të ishte vetit, e që s'mu më vynë edhe mu që e, kur t'ishte vetit të edhe s'mu është edhe mu, ty për në më vyfë të shpia dhe si m'ishte një, pa si m'ishte mrana. Ty për në më vyfë. Në ka dalë veç pak, një person, para donacionin e fundit e keni pranun nga Bekim Kaçaniku. Ngo mirë. Kjo është shoki jemë edhe është Kaçanikli me roj, edhe është njeri human, ngoni mi shka për jo thamë se kam emocione kërë më shkrum që ki njeri, më falë një veçën pak. Që ki person kur s'ka pas letra, ka quë edhe ka ushqy poplin me bukë. Ngoni mi shka më shkrum, ngoni se do amanet e kryin gjithmonë. Për traftien që ma kanë bëhe dhe për respektin që e ka për katri të gonin thëtë kështun. Katri, mas jo është puna që shtu, për këtë përshpi, kur ta marrë rogën, edhe një qimë frangja qoj, e më jep pa ku, e gjatë te ta marrë rogën, është po pa morë, suni qoj, mosë më përmene e më të lutë, osë muna mësë me ta përmene e më në ty, se ti e njëri malë të kërkoj falje. Qysh mësë me ja përmene e më këti njëri që, a konë pa letra, edhe e ka ushqy, osë muni me paramendu se so ka ndimu, ndimo familjes vetë, ndimo minëresht letrat, ndimo të kërkoj fali, bekim vlase, du shpirt në shtë, e njeri malë, më ke pritë edhe në Zvicër. Që tu i ki 100 franga. Kur ti vjeran e atina, kur ti vjeran e kur ti vjeran mundësia, nuk do të unë me shkuta saj... Donacionin e fundit, donacionin e fundit të otetero të kaquki. Po, po, shumë faleminderit, e dimna për to, kejtë e dim. Faleminderit shumë për to, Allah e respekt, zote e rujtë. Pander që një lajdo, aleikum selam, Suleiman. Mi e me raket, Allah e shpër blefë të to. Mosë ngot ti me blefë. Pander shumë avni gjithia, tuk shalut mos blesh kur gjon pa lejen e mi e shdrit Suleimanit. Ja, ja, pa to, shumë është isha blefë pa to. Së mundë të mja flinë që bekim Livarajkës emnin kërkushis, ajo papa. Ajo ka që një kli, aj nuk be prej e këtyve njëzve, i kërkoj fali publikisht, po është njeri madhë. Fol me Suleimanin më së gutë, kur të vend puna të që mejntës të resat, a qojmë i shpijën të resat në avim blokat, të eri ka e honi e morë të bëse që qoj njëzit pare, blokat kismet vijin, edhe jafqoj numra të unë që gjithmonë, edhe pastaj Syla, Falemdet, imri transporti, për shëndetit, kiti ka qunë 100 euro për 2 paljeta për bloka. Që që kjo, miku jemi shtrejt, i cili 6-6 vjetë më ka përkrojë muë. Allah e shpërblift ato, zote ja rujtë me fëmijë, me familje, me arket. Një vla, një shoki jemi, anonimi, cili të ka qunë 300 euro për para, ju e dini emni në më këti zguzejk mi a përmenë përshka këse është tu, kërkoj pole, kiti ka qunë 200 euro për qëmendë. Allah, zotë ruje me familje, me arket, Allah. Valdet Kamberi t'i ka qu 6 paljeta 207 euro.
Allah është për blimë, zute e ruqë Tri janë paleta, milionit. 3 paleta, 135 euro t'i kumë qunë une. Allah e dhe ty të ruqë, A me beni nga qëvaja kesh për nga ti. shëndetje, vë, amin. Allah e Këto ty dhe njerës, ty. këto njerës që mirën me emnin e katri dëgonit, ka 5 saat, për s'kan këtër punë, se këto tutë mu mirën me muhe, se ose tranohen. Këto vetëm që ka janë të mgritë ma shumë të popli. Për shëndetje, Arjanit. Une nuk mirën me këto, une se kam gajle, une punoj, jam vend punës, që e lobimin ku jam të bojë, shiko, ne jam vend punës. Shiko, shiko. O, gajë. Allah e rujtë. Kuj këto zotë e rujtë. Po, gaji! Folja ka kateri! Gjdo gjo mundën me bon veç mishterien s'mundën me ma morë pi taksit. Apo një një shkem të thonë? Qa, shtu po në di, kej po në gjoj, edhe kur nuk i vjerë e me ta bo mishterien. Ju ftoj për hatër të rastijës që ne ka bon, aj person që s'du as mja për me nemin, as du me pa o matë person. Dhe për rena që i ka kulue, që i ajmë pas ka ngu mu 6 saat, se pas ka vak taj me mngu mu, shka kum folë une, shka e kum shojt, respekt bekim kashaniku. Rënof somonit e sharit, o buri madhë, që kjo është taj shuk i em, që t'ka një mu për para, ki kur ti merë paret në rogë, ti qonë, s'muna me majtë anonim këtë njeri. Kjo, a muni këtë zemra me mamush për bekimin, avni të falinderë shumë, vetëm pak, një sekund. Unë juftoj që të mbashkanëgjiteni. Më shëmë. Një njeri, o nusrat të o zemrë në dojë, ngo mirë ku shkoj bekip, se be për ndërprani bekshtuve. O, nasur të o zemrën doja, o, ty të kam shumë. Mos ndërprani be videot, be mos prakni be kur gjoha moni e kovë, se jam lënë shpyrët. Posh, rizone zotit. Fadil, Fadil, thuj, avni zhitia. Ta është e kam edhe një asje, e të o zemrën ty e doja. Për parim falinder shumë. Ba në vesh një komend be unë të lidhi. Suleiman, falinder shumë. Ti smak, ti ishe burri fjales, Suleiman Ramoni. Ti ishe burri madhë. Hajde ma shpejt, kyç mu. Kusho, lirone qatë telefon, amoni u kovë. Hajde se e kam një donacion. O njeri madhë, njeri madhë. Allah që përblev ty dhe familjen tonë. Ju lutna shkrune emnin e Arsim Donqit. Arsim Donqi, Lipjan, Kosovi pranën paret. O nusret, o doja jem maj mirë të ha zemrën. Ngo mirë të shka. Ka dalë. Prit pak, unë jam të fullë baba që dej. Prit pak. Pol. Një shok i emi anonim, i mall, që ka bo shumë për katri të gonin, thot qëtu, nga Zvitra, aga katri, unë të honën i nisi 100 euro, qatë ka mundësi të kalzova adit që me jam bo, qa me bo jam prish njerëzit, mos unë përmen e nën të lutëm, edhe nga mi shka për thamë, që ki njeri ka një mu plus, e ka nonën smut, uroj, të uroni me një fjallë amin, të lutëni për nonën e këti. Allah është për blimë, ta me një shohë, Allah është për blimë, Allah është për blimë. Allah e me shërëtë. Ju lutë me shërëtë. Amin, amin, 100 euro, Arsim Donqit, të lutë na fatil, shkruje emnin, bi emnin, kush do, mi ju bashkan gjitë për të rathlijen që komë. Falnder, Sara, Arsim Donqit, një pjani pranon paret në për ndërtim të shtëpijes. Rënof, Sara, je, e ka emnin e qikës, ok, respektin matë matë të katri të goni, që po më bashkanëgjitesh në këtë humanizëm, ti e di vetë që shka jam të hek me këto njerës, po për kalëzaj për ditë më të fortë për mbonë. Amin. Pande shumë avni, zhëtia e di që edhe ti ki hek për këtyve njerësve, po unë jam Luan, këto musë mune me mërzue. E di ti shka do me thonë qeliki, unë jam qelik për këto njerës, këto së mune në kur me mërzue, atë ka kryet iqë, këto muquë, me postue, ka 37 saat në ditë, të katri të goni së mune me mërzue. Se, dipse, një për të kalëzhej se Allah i dhe kam përpora, a i më zonë, ndërsa shok të mi i kam bropa. Une nuk e në faktor. Une nuk baj kilimeli, ka dritakoni i modhi në tonë këton, edhe me ndalë që kërk, së kuraj që elshojnë qakorin, kërk elshojnë bajrakin. Une bajrak nuk shloj, o Bob. Une bajrak nuk shloj. Eq, vetë kam i adonën, qërpë ju kalëzhej, për ta e besën që shpia kam u të marue. Shumë faleminderit për këtë. Besëm për të e. Allah, respekt nga i të i. Shola zotit në dimon. Allah, të një moft. Ty, shokët e to. Allah, qatë nënën ati shokët tonë dhe shokët tonë ti. Allah, e me shirot. Allah, shola me të mirë. Në njësret. Janë që e ta asë emrë ndojë njësret të përshëndes. Edo ty, ku do që i atje,
Po ju kalzoj që vallahi me bilahi. Falnder shumë Lami Shukrifera. Vallahi me bilahi. S'munën këto murxue mi u dalë dhami që të kena ne me saj qenit, që unë jam njëri besnik, nuk jam traktor, nuk e cëpërdori, unë e mas pori, veti qoj porët e minja, pas taj kërkoj për shokve të mi. O, haqi, ti e meritam se ki, ti ke bo shumë për ushtrit një tonë të pëshollës, ti ke një mu bublin shqiptar, në luft. Valo e vërtet o pasha zotin. Unë e kom rëzikun vetën, e kom rëzikun. Ja, me më qitën poshtë, unë e s'lej. Jo, jo, Valen Rashiti, nuk e kamarue. Për parin donit, falinder shumë në emën të Arsim Doqin. Mas pari, po du të kalzoj drejt një gjonë, publikisht. Ruje Sulejmonin, Sulejman Ramonin, se është burë i madhë, o është burë me zemër. Po, po, shumë është njeri miro, shumë. Falinder shumë dhe. Po ju thamë, krejt e shpërdojnë këtë bukjo, për traftia që ja kanë bohë, ka dritë ogonit, non stop, dhe qështu t'i rejnë të natur, t'i ju shkuna për shpit, t'u bohë edhe komandon ta, edhe masane kërke lëshojnë bajrokin, jo shti baskia. Po ti si t'u marë maru shpijen më umëre, ti t'i amaru e Arsimit. Për ndesë shumë dhe e drejnë dhe otimit, për shëndesë t'u ndani morkë. Më në marë kështune. Shpëndojme këtë video, në survila nuk u zonë kërkush me qitë poshtë bablok se shpinën e këtë fort, për normal, sa të kam një pasi ti e shukë, si kam plot pa tjetër, në sur. Unë e di që ju kemi lovë, nuk e kumë pritë ta, ta është i është Bajram, Ramazan, kena një muë, kena që ushqime, kemi pritë që ajë do të kryë edhe unë e kumë nejtë pasiv. Pasiv kumë nejtën. Pasiv kumë nejtë e kumë pritën. Ti s'ke pas më shumë e folë të gjë. Në publik, me dollë me folën, e me thunë ka marrë shpijën, e plus me dollë të shpija. Ti shpijën, ka dritë goni, si ti amaru, o birë. Ka dritë goni, ka marrë shpijën që 21 vjetë. Për shëndetje për parin goshi doj. Për shëndetje për gjithë gashtë ku do që jeni. Po ta e fjallën ty, pasi atë që folë, unë jam punë, jam të t'ngue, edhe përkojmë nga ketë dashamirtë, për mësë mja botra shpijën, këti njerit madhë, gjallit haqijës, Arsimit dhe për hatër që ti personi, po dhe gjotë me pengesa shka me bota ashti, që të më bashkan gjitëni dhe t'ja marojmë sa ma shpejt këtë shpi. Traftia nuk o bëgë nga Kadri Dogoni, po ju kalëzëj drejt, nuk e ka bëgë traftia në Kadri Dogoni, që me ndoni që i Kadria e ka bëgë, unë për ju thamë që s'ku mbo trafti. Ju e kini një ketë me veshte ju dhe s'kam shkam ju dhomin këtër sen. Po jam i impenjum, po urno. Vec më nërë që kam erën pak për mirë, lukëna. Ne të më një fjojnë mujë me folë, edhe ne të ndigjojnë këti jaspura, këti shukë të mishë a i ka me shakon punu për ta e sënë Allah dhe u koftë, katë me katë i koftë Allah. Se one ku mujtë për më akitë, ku mujtë me me bëjnë milionë dhe thminë jetima, se të më këshinë zonë muna të kohë, shkijë të më këshinë zonë, unë im koni vrone. Po komik, ka ku mujtë komik, në përona, në përna tonë komik edhe e këmë kryjë punën e këmë kryjë, me ka 20 thosë, më kishë qërë, me ka 20 thosë milë, e qysh këna mujtë me shashar, ka vyë ative në vejtorë dhe që kanë, asë i kanë morë për o që kështë që kanë bojtë. Unë ja ku më bojtë që kështë pyjtë, ja ka bojtë me vdohë, ja ku më bojtë. Por për shka, ku më bojtë me vetën me rëziku, se pa rëziku vetën së më bojtë mirë. Po e lamë dhe i lapë i zëti qërë, ku ka orë janë i marsnisë o vjetë, marsnisë e vjetë, e më marsnë mu e shokët e më marsnë, se vetëm një plus i malë konë për blërim, Petrovën, kur ka thonë, unë jam dëshmitori agjisë që në kena ongër pi agjisë e kena pi pi agjisë. Për mu e konë një plus i malë, konë dëshmitori që më ka thonë kratë, që e ka dita i shpyrët. Blërim, Petrovën, po kam edhe shumë shokë që më njojnë, po ata që më njojnë, ata që dojnë, me kontribuë. Ta shti, në ka metë në gjysë, po alimin di, arë ka tri, nuk më ka posë me bërgjë muhe. Se ka posë me bërgjë, arë ka tri, më mni mu, asë më ka njëk, asë më ka dit, asë kush jam, asë të kjam, për një pak o orë me në një mu. Se ka posë me bërgjë, po nuk e ka posë me bërgjë me orë, me të rëndën, shpitone, me ti me thonë, të baj shpijen, e nesër me thonën, jo ti ishe shajtë, të nishe shajtë, po më kanë shajtë, i kumë shajtë, shka pa lidhe kjo me muhe, po ti shpijen si du më maru muhe, mëre, asë të kumë thirën, këtë në regullo, jetë të rikë, po ti më të më akuzo muhe, jo ki ke shpërdur, po kush ka ke shpërdur, ku ki dikë, ku ki një, cili kanal televiziv ka volë, që ka dritogoni ka ke shpërdur, am ke ponë RTK, në KTV, në Klen Kosova. Lëri rejnat bëllë një moqe 5 vjetë, prop së më nëllën do naturët. Vjetë, vetëm vjetë kam dimu 300 familje, privat me shukë.
Tokën e kumë ble bukurie që moli që s'pëdhe mbrota s'bajram s'ka mbo me muhe, se pëthojnë e kashit. Tokën e ushbien i merë se, i merë hoqës, u maru e u ble, nga shok të katër të gonit. Qa është e vërtetë? Po njështë me pas besim nuk i kishin që u këtë pare, pa shëqot, ej, nuk jam shëqot. Jam katër të gonit. Po, vazhdo të lutë na më falë që ti ndërpraja mua betit. Jo, që është problemisht. Shoqot nuk je, mu pas unë shoqot, i ba e da ta këshim bo gjithka. Po nuk përkron gjithë kush ty, vetëm shok të tu që të përkron se ju vjej noti. Shoqota ju vjej noti, me të përkron ty. Po nështë, pra ty në nuk jem kontra kur gjohë, unë thash, kur kom prit e ke thash, me emër të allojt, me emër të zotit, që e ka bo emër alloj unë njës, edhe kom u bitis kjo. Edhe kom u bitis, kush lërgohet, me të lërgohet. Qëra, Gaxhi, edhe pak jam i zgonju me tyje, pak jam i zgonjum, po në anën tjetër pak nuk jam i zgonjum. Ty, aj vllavin Gillan ta ka dhënë paletë me bloka. Pse ti nuk e shku me morat paletën po, me bloka doj? Po, go. Go dhe për shkak nuk jam shku për shkak. Se e bona plalla, se e bona plalla ti ta qes me bloka, ngjis me pjalloj takshimi, çka po na bëhet? Edhe do shkoj të ta marr unë atë paletë me bloka. Edhe të ta kyçë, unë çe. Për rrët, për nuk po thon për më shumë, për njëra. Më thon dikush hajtë Gillan merre. Unë nuk kom e refuzu ato. Qa e ka posë mund si qasë një herë mu ma më dhonë, e qa të herë kom e shku me jamur, se a i thotë që se mu ma morë porën tem. Apo e jamur shë krymë ta? Qëve mi shka thotë një shkërë? Qëve, qëve shka thotë ki? Ape lexon? Qëve shka thotë? Une ves nemën të ndimoj ndryshe jo, lexoje. Po, po. A e pove. Po thot dhe shë nejmën tonë, nejmën katër të konit. Ti t'ka një muhe. Po, që ashtu është e vërtit. Po, po. E kismetu në nesër e kom edhe me shku në tonë nga katër i kismet, me tonë nesër, mos mbushna nesër, mas nesër që të qyshta, që të me mor një farë kombi, me mor me shkuhe. Pa dalu, ka dalu vesh më shkut, më shkut, prit pak. Po. Kini me shku në Gillan, me mor një derë, për kymis të pijes, prap mas jeni një uë, dy pungoj mirë. Po atë që ato mi kryzash që të fu. Ka dalë, prit pak, në Gillan e kije një derë të hymjes, një derë të banjos, edhe një dritore për banjo të akumë sigurue. Donator Isra Funa, vetëm pak. Shumë falimi një, vetëm numin e ti me posë edhe kryrë. Alo e shpër blift ato njeri. Qa ashtu, vetëm pak, vazhdo t'i folë të sot atë gjenjë une. Zot e shpër blift. Se une dhe të me shkua që ato mi kryqë të amanete, se për që ato si këmë asit dhe shajtë ma si të janishmi të këshimi. Se o problemi nuk e rëfësoj sa e... Mune me më thonë, a i me më thonë, o shëka, une ato porët mija nuk jënë... Nuk jënë porët e mija, a shajnë, ato e letën, a shka janë. Unë i pali bloka këmë posë me talonë, po qa jo, për mu më jëftën bëllë. Bëllë është më jëftën për mu, e ja vlenë për mu qa jo. Po. Që atë jo problemi që, ato me lonë, jo, në kismet nese kom e shku, e, ta gjoj një kombi dhe, shkoj kismet nese, edhe dalë me topoj laf, edhe faleminderoj shumë, se dy bloka më milon ajo në faleminderoj shumë, që ka kontribuë me dy, biri me dy, biri së më ka thonë, nuk u të rje. Në përve. Në thonë, po, në thonë, një u dhe të tonë, po. Për shëndet e blerim i senaj. Ata njerë një kohë, ata si njerë një që... Të lutë nga, të lutë nga, të lutë nga, të lutë nga, nuk jam kundra tina, kur që është po që aty. Vesh pak, o, vesh pak, a gjivoj tam. Fol, rëkate. Komë ku me ma që një numër telefonit, se pëdojmi me shku në Gillan, mi morën do bloka, e ta kryjmi ti morën me dhe dyrt, një udhë e dy punë. Më brenda dy ditve, një numër telefonit më duhet, të kësha lutën, që ki mundësi. Më falni vetëm pak të shok kush po shkruun, që to më nderes misini, po edhe ky polip ke hazër shumë, pse nuk ka kërku ndihmë tjera që të dhe. Në nderes të lutë na, largëve këtë komend sa s'ta këmëshri, une se ki ka lypë në ketë që qatë atë dhe si ka një muhe. Nuk, ki, nuk ka lypë hazër ki, ki u ka drejtu ketë që qatëve, ta heka komendin, ki ka lypë në që qatëve për qatat që që qatët e kanë refuzue e ku morë une aksionin. Kështu që duke që lutë në kini kujdes, dritona bazi thëtë njerëzit e pa ftyrë premtojnë, më falni poshtë zotin se s'më përlexoj komentin, një sekund, ti nke telefonin tjetër, ki nuk ka lyp hazër, po këtyve nuk ka kush mi amarue, edhe koha e pandemijës është, edhe e, që qërë kom qëllu une, edhe rënovë shmina, edhe shok të mi, shkur të sapi, une
Mum kalzej që i keni ju 1450 euro. Ai. Po, qartë. Mirë, shrumi veç pak, të këtë. Dhe ta lexoj një koment. Dritona Bozi, njerëz dhe paftyr premtojnë dhe s'realizojnë kështu, ne se janë njerëz kështu, edhe janë njerëzit të paftyr që munduhen plus mi hudh akuzat mollit bat si kadri. Falënder shumë. Ja, ja, mo, është e vërtet, nuk po nini mo, nuk po nini mo, kur cilë, jo, po nimi, po nimi. Të kësha lutën që kur të foli unë, mos më tërprej, lësht kam, po, une, thash, do t'a jep tyje, do t'a jep tyje një numër, këse e shatë më lejmërot, ki vlavit, ki me shku në Gjilan, mos gut me shku një në Gjilan, kontaktoj e Beci që likun, edhe, mos t'hargjojmi, mos bëjmë hargjime pa lidhe, po dhe që ato? Terit martën të kësha lutën që t'ja vdosh një shans donatorve, ka dalë edhe kur t'kanë mundësi edhe ato që i morrin rrogat, na janë ismi me siguru që mentën, Beomalla, shka i thojnë në ku e di këto në Kosovë, edhe armaturën të sigurojmi që me fillu punën kada ka dalë. Po, me e mërtaloj po. Shqiptaria ka burat mirë, ka shumë bura uman përse ta edhe to ka të namajten. A do me t'kallë zuhe? Po, shumë e bërë, gati. Shollat kam ty mas pori, ty shollat kam më shnësh, me shëndet, edhe shokët e tu i shola i kam shtënës. E kush të më në një mu, e? Allah i një mu, kush nuk të më në një mu? Allah ishë problem të ata, ata që se kanë menën, për i të Allah i të melon, 10 cent njerë me lon, edhe ata Allah i të ishë problem të ata i kanë të vetët, për atë dujo jo për në lëgari vetë. Për të kujtë jam lajtë, se nuk e nësë për mune më ngu. Vazhdo. E, është problemi? Da, ta bashkë të tore që po ju ndimon, ti e peki besimin, shumë po na shajnë, shumë herë na ka ndodhe dhe ti vetë më mirë, po është e vërtet. A për një shka për thotë? Ju kumë një muë e më kanë shajtë. Ja kumë blitë tokën, a jam qëtë muë e katastara 2018-ës. Qëtë ma katastarin që ta kumë blitë tokën unë e tyje dhe jo 2018-ës, tokën tashti, katastarin, publikisht. Jo me blitë tokën, a me mishit me mihangër me shvalera raporët e mija. Edo shok vetë mija. Haroni këto mua vete, fa ndesh shumë Fadil Pukci. Vetëm një sekundë. A, okej, e përshëndetë mi se jam live stream. Qështune të ndëruar mi që e keni pare, s'kam s'ka me folë, familës donë që ju ka botë rathi, kishte dalë veç në internet edhe kishte premtue, është okej, a mu ka dalë me zonë, e kom lidhë live, plus ka qenën të kjo familje, i kam kalzu haqjes atë ditë kur jam taku se nuk kom lajke me folë, he që i thash që s'ka sen prej tina. A konë që shtu? Qashtu, kona jo është orte, na në ka premtue, kona ka poe, në ka vizitue, falimi njërë për tina, në ka pru, vëllohaj, tash nuk mujna me hopë në njërë në ti, në ka pru të soka, në ka pru të sene, përthmi me ungër me pije, tash, qa kona e vërteta për fulli, në tash ti, po, nuk ka pos mundësi, qka ti, në ka dhonë besën e zhuti që, unë e ka me kry këtë punë, terin kuj, nuk ka me kry unë për kuj një zë këta kënë kushto, edhe më ka thonë për dyre, për prezurët i këmë siguru, e krejt, na i mikzu, bali mikzu, e i kipa dha me bila kimi kojt, mërë dhe me kejt, ta shta pet, jem të kojt, mërë dhe me kejt, që ishë puna bua shpija bitina, po panimi njërës, edhe bitina, panimi njërës, që është problem, ka mujt me bo që të në të abon, nuk ka problemi, na, vetëm Allojnë e kemë për me, Allojnë e ka i ka e thonë, ka i ti punë të vetë, ka premtu Allojnë, punë nuk i kom goli, që është edhe në mirë që aja shket, po jes, pukaro për des, shumë e bëhe, bërë më allojnë se të rëtoj, edhe një, të mirët nuk i upi, në të thotë kush do në të pushka to, a i, që ja ke boni të mirë, po ta kesh përdur të mirën tonë dhe, ja pruf zotë, ja pruf të alloj, kur ditë më spof, kur më s'bujt më qu për pjesë, është të pushko dhe njeri, që ti më qu më maru shpijën të me të një pa të një, më maru më mishtin një pa të një, më mishtin vetin gjoshtin një pa, të antor mishtin mrena. Ja dhe one me ta këthi ty me t'kesh mas 2 mujë, mas 3 mujë, mas 1 vjetë, mas 2 vjetë, mas 5 vjetë, mas 20 vjetë. Po gjioni teme këtë shpi ka me ditë ku që ka maru e. Ka kje ka me mitë, ose po men ka me mitë ku që ka maru, ka tritur kone ka maru këtë shpi. Se ka me maru në vetë, ka tritur kone ka maru me shëfët e vetë këtë shpi. E nuk ka rrët ato, po a i paftyri që i kënë dimu ti. E ju kja sine, te kanë këthi me t'kesh, aty vetë u maloj drejton ata. Na e lo ma lojt mi drejtua ta njështë në këqe. Se nuk është mija drejtua me t'i këthime t'kesh, a ka ka drejse, na jem të një kejtë. Jem të një kejtë, për së problemi, të cili ko punë të vetë a i kohë, ty i shola a lojt shëndetin të e paspori.
Isola kur alloj nuk tuk, isola alloj t'u jep tënat mirat, shkish në përdukat ka shkojsh. Ka shkojsh shkish në përdukat, alloj se ka, ka me t'allon gjith alloj ku shumë një. Ku shumë të alloj. Kur më zëtu që ki me up ti? A deke, na deke su në nolmi, ku kena me deke? Na deke su në nolmi? Jo, që des, ja, që des ma ban alal, Sulejmoni për dhëtë me katë të dhëtë të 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 Allah, kat me kat, a më na nuk mujna me nëm tiket kur këna me dik. A, da me thonë që vala me bile për mujnët me të bot i kusht në isan a lesa, ku ato bëgjëm rrejse, Allah ka me gjume, ato ka me gjumos. Allah, ato ka me asli dërën ati njërë, a i në të purë, guaj ka me apshirë, ku shpurë kesh për tyje. Ske pos interes, më në më mlimu të mu, hisën, kur që. O, burë, ske pos interes, a sëm ke njëvë, a sëm ke ditë. Për herë, por mas e sabri do me thonë që o ka sabri e përni pak o konë pali mi njështë e bitina ka premtu e ka ime maru shpije në ashtim donë që ti i ke hinë që soj punë që i ke hinë e dhe qëra pes për do më nësë dhe me nga lënë kesh Allah është për blivë, Zot është për blivë to Allah është që në Allah i tru me familje me rakej do veç pak një një për imi shka për thotë tu Nasur Vila për thotë shtu Bablok si të vjen shpia në përfundim parja fundit le tjetë e imja. Rënofsh, rënofsh, nësër. Shumë faleminderit. Allah është për bleft. Zotë është për bleft atë një përfund. Allah është për bleft. Amin, amin për të fjallë, amin. Të ndëruar mishë për këtë juve atës që i një kyshën me vonesë. Vetëm pak shka thotë, mos lini me fukara, mos luni me fukara, por zotin. Shka mi u bon shtina. Unë e mendoj që ti e pas ka pas sëllimin, pifi limit. Ki ka kako njeri shiti atyve njerëzve, se njerëz të mirë nuk bojnë kësi gjona, po ka zve drejt që musëm ka lënduve, soju ka lëndu juve që thove keni kajt pi gzimit, ta shtini tu kajt pi të keqës, mbjen keqës, mas pari të kërkoj ty, palje, i kërkoj bashkëqortës e arsimit, bashkëqortës, sone, thëmive t'juvë, ju kërkoj palje, sone kom pritën që aj do t'a qoje të erin kun dhe pas taj t'a marra aksionë në për me mërëmetu për mrejna. Po gjatë të fjallë të mdoje, janë folën, po definitivisht fjallë të burave po hupin, dikon, unës kisha mujtë me mëndu që t'ja bajtë dikujna që ta dalë në shpiti, shkoj të arrejnë, ka me t'a bo, ka me t'a bo, he? Po ti në mëse datë që katritogonin, pa që një ti kesh për katritogonin, ti barim a këndesh me thonë, unë e maroj për filonin, filonin, po jo për katrijen. A ti kuptu e? Unës të këmëthi rast, asit një, ti vetë ki hije, këtë është me ndimu e mirë, a mo plus, s'po thëm, s'ka lidheve, nuk është lidhe, u qënë mbrolla. Juve që qënë mbrolla, mbrollë në sa dusha la hile, që kryim. Anonim, anonim, 30 euro i kipin i shokit tem. Qa që ka mundësi, arsim donë që, lipjen, falendesh shumë, Allah që përblev tyje, 30 euro, 30 euro, pika pika, mushët pusi. 10 tera mi quë, Allah është përblim, Zot është përblim, 5 tera mi quë, Allah është përblim. Vetë që pishkon menja atina, që më përmi quë, një herë është bërë, që të është përti të isojë nuk dhjetë. Që e kodin për të qëj me një herë, për të qëj kodin me një herë, kodin e ki 3 tera, që shtu përrejë na anonim. Shumë pali minderit, Allah është përblim, asë shumë kontesh, Zot i ru. Allah i shola e rjef të natë mirët. Në këto momente ti këmë qurë 30 euro o 200 euro maherë, 200 euro janë përqiment, po e di Sulejmoni, arsim donë që lipja në Kosovë, vetëm pak të falendroj vlaun tonë, vetëm pak, Allah i që përblev ty dhe familjen tonë, ki ka qurë shumë, anonim ka qurë shumë, këta është i ka mu qohë i shkrejti, një mo familjes, një mo ati, une në tardhmen, përthëm veqë e si Gresa Fatmir, thëtë, premtimi është i ronë për shka do t'i në jepe e kinë qafë krejt jetën në sëseman. Krejtin i lindin bura, amo pak vdesin bura, si qifti ati që mashtron një familje me nevoj, po mos të haron se ljoti i këtyre fëmime do i këthejet ati në vlatë. Po, e ti që e urojshë, pandesh shumë, une për ju kalëzit që gjdo gjoja vlem për këtë familje, për juve që nuk e dini historinë, ka që donqit dhe familjes donqit të cilët kanë ndimu ushtrinë që lirëm të arët Kosovës, duke ju që ushtime, për ata juftoj që të mbashkan gjitini 10 euro, 5 euro, një thesë që menjë, nuk është problem,
Kjo është gjoja Pa më e mirë problemi. që mund të bëj. Po, unë nuk do të më lajmëroj njerëzit. Po. Ja. O, më zhniti me kesh. O, më dobel më roli që është ki. Po, le më rëpash zotin. Lukna. Po, i zemër ma. Ti i madhi je. Le, ti e di që të të kanë shrojtën, po s'po du me folë se jam live. Respekt. Sonë të është ditë e prejmë të jem të gatshëm të mortën, apo mërkurë me fillu punën me zidim, kismet që jem shëndosh me katrit të gonin. Me jemën të Allahit. Me Me jemën të emër të Allahit, Allahut. na kismet, që ashtu ti e di. Me emër të Vetëm Allahut, pak. ti jep zonë qarat, kismet. Sekond, ta lexoj një sekond. Bani të fale Arsim Dončić nga Kumanova, Zvicra, se s'po shkruaj koment e dit dipse edhe anonim. Që shtune. Po, që që kjo është, që kjo është dresi i ketë dreshneve. Që kjo është kopili i ketë kopilave. Falni por zotin. Po, po krye. Falni por zotin. Po, kismet me emën të Allahit. Me emën të Allahit. Me emën të Allahit. Na do t'i investojmë po. Porët kada kada. E shtref në një api mije për thotë 10 euro për Arsim Dončić. Ti rrejsh ati se mi i rosh bolë që t'ka shku me një alumit ti për shpirtin tanë. Po, rrejsh në qatë, mi e rrejsh në falni bendejës. Falim ndej, të e shtë e vishë shumë dhe alosh për blimë, zotit të alosh, të në atë mirë të idhomë. Ta lezoj. Si me horë mi morë, thuj dhe tëra, falim ndej, pore, në dhe të. Lerën e bocit ka dri, par vlera, ka farë humanisti, është i kam dy migjallarë në Danimark, ata e njofin bëci ka dri, ata dy manxollat e maj më kanë tregu migjallarë, të pëthët se njeri matë mirë, Ma të sinqerë se Baci Kadri s'ka respekt Baci Kadri, të falinderë shumë e përshëndesë edhe në e krejtë Mi gjallorë të tu në fijën edhe që fajetin i përshëndesë nga thëllësia zemrës Që një më role e plasni henonë në honë Se kam jo plos zemrë që t'i vime më role Më rollu, më rollu Unë për e dhe më rollu Që një më e shumë a plos në gjekë Jo, balta në qëfarti, më stani, heq më stani E, që shtole. Sonë të është në temove e gjumaj, e gjumasht, e gjumasht. Kjo bunë në njës mirë. Në temove e gjumasht, së kërë vëllë, ditë e bajromi të rapet, sot. Së të ditë e bajromi që i kush i këzën këta fëmija, Alloj, ja këzën familjen e timve. Alloj, ja vdosh. Edhe ata që nuk kanë fëmi, zëti, ja vdosh, edhe atimi, ja vdosh, fëmijen e vlotin. Edhe ta dinë që është e vloti. Edhe ata i këzën të Alloj. Inshallah. Se Amen. Pasonia e insonit të shëvnoti është, fëmija është pa loja vëllë të ratimi që s'kanë fëmi. Zoti i këzëvë të rata. Edhe kush kënë të rëbën për neve, Allah, inshallah, ja vjetë të natë mira, të inshallah, ja vjetë. Dhe të rëni që për qërë që nërë të rola. Qërë kush qënë rola, qërë kush qënë rola, qërë. Që kjo është ashkali i joti është, qërë, apëshe, qërë. Qërë, që po qërë mërë? Vesh ta këtyr gjevë një pak. Po, kërë e pëqënë, së të më rëvë. Kadal, kadal, kadal. Qërë, qërë kërë qënë mërë? Vesh pak. Qërë mirë kërë qënë mërë? Qërë, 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 vesh pak. Qërë mirë kërë qënë mërë? Qërë, qërë kjo, qërë kërë qënë mërë? Qërë që qëkajmë një, qërë, qërë qënë mërë? Qërë, qërë, Po, Allah i ka njerë t'i kolla, Allah i kolli të nërë. Që shtu është? Falënde e shkonë? Ta fundin e emrom të ajo për lëgari, Allah i t'i jopin për pora. Para Allah i kur të ullim, jopin lëgari. Respekt, e respektojmë dhe këtë zemra për valdetin, 6 paleta t'i ka siguru me vlerë 270 euro. Allah e shpër vlerë shumë, valdetin, Allah e... Ja Allah. Amin. Zotë e ndërur. Amin. Allah ja rujt familjen të njerit ma. Aji. Zotë ja rujt me familje ma këtë. Allah i së ka... Allah. Po valla dritëm. A... Pas kemi qa... Po ja po. Kamerën i të mojë shumë kesh, tuk shalut nërë që pa kamerën, mëse mojë shumë qashtu se s'pët shumë i se peprish edhe bukurien. A e ki qashtu, kamerën mojë qashtu. A e ki, a ki më zafirë sante, po?
Po, i kam dua pa s'o problem. Fol. E, kifa dil buqin, e, kifa dil buqin. Ja, shkoj që ta si dur, vëlla, shkoj, veç për thamë për një selam, ma kështë kështë të përjetë si une. Pa dil buqin e kam zemër, e kam thujt, kadrija të ka zemër, kam lëçkaman. Qa është është e vërtet, o pa e kadrija, pa dili se ja upë mija të kërë tina. Pa dili, kur nuk ja upë mija të tina, pa dili që së vjetë me to, nuk gudzën kush mi thonë për fatin, për kadrijin, kja është fatilit, mi folë. Unë jam, aga, Agji, unë jam vend punës. Në qofë se ndodhë që më hypë një mishtëri se u du të me fitue, se ato pare që ja kumë qutë djalitan du të me fitu dikon. Ti veç mund është me folë me lëbue, që shtone, se unë jam vend punës, sonë të gjumon, sonë të kris puna, unë do t'jem tërë sa të më vjen një mishtëri me tyje, edhe do t'ju baj apel kredve njerëzve të vullnetit mirë, për hatër, dhe për shkak të rastit që ne i kam bëhe, që të mbashkangjiteni sa ma shpejt. Valla mu më ka me të marak që nuk e pash atë ditë, Haxhi. Blerim i senaj, ti e një atë person, ku shosh, po s'du me ja përmejnë emin se po më vend gërdi, po më vend. Me të vërdet po më vend gërdi. Dic, a s'du me një për ta, a si që që që, aj, për mu e aj, s'ka kurva dlerë, plus që më shqit ke jo konë veterane, jo në tonë në këtonë, u s'du me full për këtë njës. Absolut. Hiq, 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 hiq. Zdu, se kam gojle. Hiq. Mun vjen mirë që i ka njerë si Blerim i Senaj, shkur të thapi si ti, që i kryla maretet dhe të kshalutën ty dhe shëshria juaj, duke ditur vlerat e familjes e Haxhit Donçit, të mbashkan gjiteni në këtë aksion madhor, të ashti t'i sigurojmë edhe armaturën, ne i kemi 40 thos qyment, një shok i jemi anonim, i ka shu 200 euro, po këtu, këtë punë e organizën Sulejmoni, a e disë shka blenë. Tuk shta lutën, qatë di që të vend Syla, ka parë mi avon 300 euro, për atër të imin, 300 euro ka parë. Qashtu, edhe kjera t'ja bëjmë qarën Sulës, mëski gajle, edhe blokat, tërës të t'vinë paret njerë, thuj Sulës, do të banomi pak, të ka e martja e mërkurja, tërës të t'i qojnë paret njerëzit, edhe nuk është problem. Po, më e poshë problemi të ka. Po, thotë, Inshallah lutun këta për neve, familja Donçi, që ka jemi në gërbet e shqyqyr që jemi, kalosh i mirë të falë a bacë. Po, kur ti të reqe paret, tuj këti arsimit anonim. Anonim gjithmon paret, fandesh shumë. Mirë është, mirë këna më rrije, pe që ka të vinë paret, të kësha lutun që të blesh materialin, shka të thotë Sulejmoni. Sulejmoni, shka të thoje, edhe na veprojmi. Qështu aga që unë jam punë, unë jam punë, ti e di, që ku jam punë, që. Unë e po të shoti që jem punë, për jetë më dhimë bëllë, po faliminderit për i teje që për jepë zorë për neve e me ata shokët e to që për jepë zorë, Allah ishë për bleptë, Zotë i rrujtë, Allah ju ndimovëtë, Zotë i rrujtë për i shirët pësia, Zotë i rrujtë për i kaderët pësia, i shodë Allah ja bënë dritë ka qëkoni, Allah ja vëllë shokë qëni, edhe dyherë ma shumë ja vëllë zotë. Qa di si ti qëni 100 euro, qa di si ti qëni 50 euro, 100 euro aloja, jafësit, jafësit, ka 2.000 euro, ka 5.000 euro jafësit me përgjohet. Zot jafësit. Pande shumë. Se, ju ka rohë bodhë, ju ka rohë bodhë nga kadri edhe juve me kontribuve, bodhë ju ka rohë edhe shumë me to, kejve. Vado me binojë nuk po kom këtyre dhe me dojë, për pora se, ata shumë që aftojnë, ata që aftojnë me kom i mytë dikon të ti, kom të aloja të ti. Sa ta që thëmë, se s'pi ju përgonë, qera që qota nuk pjo një për asenë, oj, unë me pasnish pjo një për qota të mi, ja? Unë kisha i, që 10 vjetë kisha i, ja? Po së më kam përkrosh që qota të mi, ja? Së më kam përkrosh që qota të mi, ja? Se e kanë ditë me, unë e përshka, që ju përgonë gjithë me juve kom përru, unë e kom shokët, mi kom, kom vlozën shqiptor, kom diaspore, kom në tona, ata që më njojnë, kam në një Allah i një mund, zut i një mund të ta. Këtë kanë me të një mund, mos përmen me iq, kërkonin, këtë kanë me të një mund, ashkalije, shqiptare, rome. Këmë ashkalit, mujnë me më një mund. Këmë dhe ashkalit, këmë në këmë ashkalit, tonë këmë që në një mund, në vëllohë zi tonë në një mund. Që të në një mund. I mëria të ka që një që mërë. Po. E dhe të ka që për para, një që nërë të ka që për paletët. Po. Kemi kujdis në të folë me më falendojmë kërkonin, kush do me quqon, me zorë si amor mi parët, vesh mos në rejni, që të njërë që ka kam prentu e këto i quen parët, dhe brenda mundësive këto do të në bashkan gjitën muhe, si mirë thave, këto njërës janë lodhën,
Janë lodhë, vlo, qo ati, qo ati. Aziz, do të një mirë, se kemë shku, anë, se kemë, po, o krye. Aziz, vlo, ty jetë falinderë shumë për krajen. E, do bëhet mirë me emën të Allahit. Allahi e ka shkruhe, po, aj, a. Me emër të Allahit ka më bo, që shu anisë dhe ka më kry, ka më bitis dhe që shna, po, kur ti vjerë, ali? Kur ti vjerë, ali? S'kem shumë me bona. Allah ile, do të pres me kur ti vjen. Aga xhi ta bëj një pyetje. Allah ile bashkëshortja jote çu që ka pritë të lajm drejt kallzo. Edhe bashkëshortja e arsimit. Pasha zotin. Se unë vetë pak fol me ty. Ti vole gruaja jote pak. Çe do të fol me pak edhe më fol me ty. Ani. Hajde fol. Fol, fol hiç mos tani. Selam aleikum, basi ka drej. Aleikum, selam, motër. Iq, iq, dil para kamerës, më stanin, iq. Iq, më stanin. Une, e vësë po më vjede keq, nuk po më i më qoj. O, ane, bre, se më së të dhe keq. Ane, haj, qështu, haj. Balin a konë gëzu shumë kërkar qaj denatori, me morë, me vojnë për të tjire. Jo, ale, me parë, s'ka një më të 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 Aja ka dhëmë besën a lojt me neve është i pajtushum. Po me zoti nuk oj pajtushum. Në kanon me nëtë për shtigre botikë. Nuk përkom ku mëndë dhe forësës. O prish zemra, o prish dyqysh, se në ka dhëmë dyqysh, adin lajmë të mirë. Njerë që për nëjmë është. Tu për këtë prish që ka diku që i gishtë dhe ka me dalë në shesh, herdo kur do. Në për kalëzëj. Mi ka gëzu që ta një pa mi ka gëzu, Allah e është përbdiv të Arabia, unë e nuk moj me refuzu, se unë jam në besimtarë, nuk gëzoj pi Allah e të me refuzu kërkonin, Allah e t'ja ka dhëm besin, me ne vështë t'i pajtushum, po me Allah e nuk oj pajtushum, me ka dhëm besin që to kër ka dhënë në shpinë, këm jam maru, valla bila që ti me thënive, ljoti jam nuk këm nalë, ju mi këm po, këm falë namaz, Për hirtë zotit, vetëm që e kalon që i të vjarë, edhe për juve gërë. Leo Agji, në të folë o burë që tina. Leo Agji o burë, ka drejtë më shfrytë. Po le në të folë gruja o burë, le më së ndërpre. E që tash, valla, kur kena morë veshët që nuk për ndërton shpijen, me dhmi me kejtin apo kry për kry, të kajtë minë si që këmë qëcu thmijen. Da shajt bre djoll, jam se zoti është i madhë, zoti me vanu vanu për me harru se harron. Kam ju qitë zotin selamet një dit edhe juve kam ju qitë zotin selamet, a që do të mira të juve ty njo, që ta shok të të dy, Allah ish për bleft, mas pari me gjenet, jara bi fërdoz, Allah ish e roft edhe krejt smutit që do ku i kanë. Që të ku janë me thmi, me nona, me baba, me grejtë. Sëmre kam frike në Allah e të kam. Nga nona arsimit, nga një pëjemi në gjithani, nga mirë. Mu fikë, kena mu fikë e ju në shpikin e me hije. Allah ju është për bleft, Allah ju të jërujt për birë, si kër juve që për është këmenja, për që të alipa të me. Në të kam bërë, që alëndërë shumë. Më më bua vallë, zbëmboj me duru se të më katin, që ato fillimet këna patë emocione fartë, këna patë, e këna patë një farë i mytit, Allah ima për para, edhe të që këtë natori këna patë. Po pse apo këtën që kemet pa shpia? Jo, po se ka adresën ashtë aje, ja jo më në me vjetër se ti, po ja jeti me vjetër, po që në po të thonë pa që ka dhënë tash me 7 në litin i kumbu, 50 vjetë me një ma i kumbu. Jo, në ra, ba që unë jam për tyje, se unë i kam 54 vetë, po s'ka lidhe, në bëmi i shëtëm, ti s'kemet pa shpia, që unë e po të thamë, falënderë Suleman. Allah ishtë përblim, Allah ishtë përblim kush më nuk, për që tani pa të me, një euro, një cent, 50 cent, sot kam me dhonë, për që ta zminë me, Allah ishtë përblim, tjara bilale min, Allah i avdhaf shka o silëshin, si këtë botë, si atë botë, me të mirat Allah i këtë botë i avdhasht. Njerën e dhufshë në zotë ja vdosh me të tonë atë mirat, 50 cent, 10 cent. Po vetëm edhe me na dy nje, jam të ju dhonë, do,
Edhe ma dy njepi a vjepi që lutjet këmi bote Allahi, atë që kanë me ndru jetë. Allahi e ka caktu kur t'ja merë shpirtin, jo lutë në Allahi të miru pi denimi të varit. Edhe mi qënë në gjenë e tjara, binojnë i minësot. Oj, botë, imrija, imrija, po thotë më këmë dhëtë se kam u bo mirë kismet, ngo mirë shabë të tamë. Që e të kojtë, se ki drejt me kojtë, kam ketë kina, me emën të Allahit, kjo familje shpejt kam u bo me shpi, po thotë e krejmi. Sot e krejmi kanë të një të për blokat, e krejmë Recepi, Allahit për blevë ty dhe familjen tone. Mos u ban me rak. Allah hiç për mi. Mos u ban me rak. Mu e di çka po më vjen, po më vjen më shumë ti ket. Çi ka ardhur te shtëpia edhe ju karnetën. Ai me paspas di çka me mua për shembull, kish thon unë nuk jam të jam marrë shtëpinë për hatë të katërtagonit, çështë që çështë po qëllimi ka kakon gjithmonë më ju lëndu juve. Edhe po më vjen shumë për të. Po vetëm edhe një fjalë ma ban hallall. Ai nevez na ka rrit, e ka rrit Allah në vetë. Zotin e vetë e ka rajt që na i kalon besën, në Zotit na i kalon unë. Besën a lojt na kalon unë, mësionet vurta na kalon unë. Që na gëzu mojë, na shku dhe të cimentë na tje këna putë për gëzimit. Poj valo, ka me dalë, ka me dalë në shesh, ka me dalë në shesh, ka me dalë në shesh, shumë gjona kanë me dalë. Unë po thamë që herdo kur do kam më mërë veshë, se pse ki njeri është lërgu dhe, ku që ka shti këtë njeri mu lërgu e. Unë për ju kalëzëj. Po jo kalëzë që ka medalën, edhe kam ju arë marë medalën, medalën para shokve t'ju. Po jo kalëzë. A thuaj personi që ka premtu, apo e sheket non tesh edhe qysh për ndjet. Pa e mu pas ndije, more ti nësur, a i si gjishmo këtë gjona. Shkërë të sopi. Mu së më ka bo kur gjonë. Mu më ka bo vesh ma të fort. Ma të fort më ka bo. Në juve. E u po jo kalëzë. Loti, shërë vesh pak, vesh pak. Loti, jotë. E krem Recepi, sot nesër për mi e i ki 100 euro shkojnë për juve. Për bloga, asë me në të pishtëm. 100 euro i ki për mi për tem e krem Recepit. Qështu? Allah i dhujtë për blift, Allah i dhujtë për blift, jara bilon e min. Allah i dhujtë për blift, jara bilon e min, thuj me gjithë qka si ke botë që nga të botë që ju që pëmononi për që ta saj bitë zotit. Për që ta shtatë mi, Allah i dhujtë për blift. Këto familje e dinë se kush është taj person, pëse me përmeni emna une, a gjia e di, për shka me përmeni emna une, unë së përmeni emna, a gjia mere ka merën, të lutna. Do, këmë së banë merak, se sa to ka të redogoni gjallë me shok, e me dashta mirë, shpia ka mu bëhe, që unë pëtë thëmë tyje. Po, me e mërtaloj, po, ka ka dri. A gjë? Po, ka ka dri. Me e mërtaloj, po, me e mërtaloj, se sha u njës në ka të redogonë, se në mërtaloj, ti ko shumë pojnë aloj, ka mu kry kejtë. Kej ka mu kry me emër të Allahit. Nuk jem nevoj me përmen asë nam, asë kur qërë për atëve, sërë më rëndësi, nuk jem asë në premtime, kemi post premtime, jena në lu premtime, nuk o problem ishë, sërë problem ishë, shënës po që atyje, Allahit me po që për pora, të në atyje, edhe të Allahit për pora, të në neve, ti jetu më nu, vetëm zoni shka jetu e, tu e shtjerë për neve, Allahit shola shë problem, no Allah zot. Që qërë me valon dur je edhe po ljubon për neve me shumë të tu. Po, Allah t'ishtë përblin këtë sate. Një sekund, një sekund. Kysmet, kena me bon, sa qëllë e mshilë sytë, mos u mërzit, di ka me punu, pa e kërqy forësën të më thot i modhi që Lejman Ramoni. Allah t'ishtë përblin. Fadil Guci, ju bajtë testë të gjithë dhe t'indimojmë se familje o t'a shpërndoni këtë video. Edhe emna s'ka mu përmen, përveç emni i Kadridogonit. Tu zguzon mu përmen as një emën. Iq, asaj, asajo. Iq. One e ku morë këtë përgjëtësi, unë kam i dalë, unë kam i kry me shokët e mirë. Me shokët e dashamirët, me njerës të mirë të vullnetit mirë, për hatër të klotit që sajnone, e cila e dëgjuat vetë, se shka tha, edhe une mo ma shumë nuk kam shka me folen, se oshtëran, oshtëran me duhet, oshtë të da firë dikush, Osh të da thirë dikush me i numër për jotit të da thirë. Me numërë të da thirë dikush për jotit. Për jotit për me së da thirë në i shokre, në i kush me kontribu në i sen. Ani, mundët me kontribu mas videos, thashtë njerë, emna nuk du me përme. Emna nuk du. Valdet Kamberi për më thotë për mas në kije, rënofsh, a ka një dua me bërë për qëtë donatorë. A muna publikisht
Qështu që shije, bashkëshortja jote me bo një dua për keqët e njerës që kanë një muhe të pshalutën, se mu shmanin shka dhe njerëzit. Po, po, mërë me bo një dua, me po në qëshim qështu, për me ju lutë Allah. Amen, isha Allah ma ishtë problem. Allah i ruft, Allah i jetë për kadirave të keqë, mërë zëtë. Mërë Allah që po të lutë në në tokë në qëllë. Lërë Ahmet të në tropë ty, vinë Allah i zhala i rumpi ka tira vetë këtë. Si këtë botë që në botë. E mërë Allah i malë që i mërë zotë. Rujë që ta njerë, që ishë përblej që ta njerë, që rujë piketit të këshijave. Që po bujnë për djallin dëmë, që shto për që ta një pa të mi që shto. Allah i në ishë rumpë dhe ata të smutit që i kam. Jara bilani minë Allah, përveç zotë tjetër nuk ka. Allah ti ta ka falëndërimi, jara bilani minë, a i krejtë të dinë që bënë që asë bënë. Po zotë ti lutë, në dhe ku më ju lutë gjithë, dhe zërë ku me bo namaz doa, ku me knu për që ta njerë. Që miru Allah i pikajtë të që jave, jara bilani minë Allah që je i madhë, o zotë. Përveç të e zotë gjithë të zgove, të më pita ku falëndërimi që i mbronë, që ta njerëzit e mirë mërë Allah që po të lutë në zotë. Allah i madh je. Amen. Dhe që po bujnë për të vini pa të me për të minë, me që shumë mërë Allah i je. Amen. Kërkoj falje për një blokim të vogël të kamerës, edhe për emocionit. Baci Haxhi, falënderoj shumë për këtë dua të madhe që ki bë për këtë donatorët. Allah ish për të vjetë. O kryu të azemë. Shoku jam dhe donatori i Kadri Komunit Ismet Smokaj, baci Kadri Kishmet, kjo shpi do të ndërtuat për familjet Donci. Amin, vlog. Ka dalë veç pak, ta lexej një koment që tune. Që është ka shkru një PM në Survilla. Thot, bablok, prej muhe i ki 100 euro kur të duan sigur ta i kije. Në Survilla i madhë, këto parët e tua kina mirujt për mjeshtrit, për me pague, do me thonë shumën e fundit, për mjeshtrit 300 euro i kena, 600 euro nga kushtë mjetri. Allah e që përblet, ty e në Survilla, Allah e dhe... Allah e përblet, Allah e, Allah e, amin, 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 Allah e përblet, atë në serin, Allah e përblet, shumë, Allah e, Allah e, Allah e, të natë mirat. Zoti ju rujt me të natë mirat, ju rujt, Allah ju rujt me të natë mirat. Zoti ja vlofsh, mas mori sobrin ja vlofsh zoti. E të ne vlofsh të natë mirat, e të nash njës dhe pas sobrin nuk o kërgjo. Aj që i bën sobr fiton, aj që nuk bën sobr dhe nuk mund me fitu e korë, se gjithë shka nukje. Gjithë shka nukje aj që nuk bën sobr. Po, pi sobrit kodi shka. Ja fiton, po ja erun vetin. Edhe ty i bën të më katëri shumë. Se jetë mi dhënë zërë për neve shumë, faleminderit. Po, e di, vallaj, me binoj. Pasha zëtë e di që edhe pushosh se bep neve. E se bep që ti me që piju një më fukarove. Po vetëm aloj shë olaj të nënë atat këqit. Aloj të nëm, zëtë i të nëm, që të sërës disha me thonë për ata. Aloj i ozë zëvët ata në tokë njëri ozë zëvët. Aloj ozë zëvët. Amin, se amin, më shë banë në rakë se... Allah im ka qumë mu për një qëllim, unë kam miqë të mdoj, si kur blerimi shenaj, si Ismeti, si një PM, shumë shumë tjerë, me emrin e Zotit do të bëhet mirë, mos bëhet me rakë, gjdo sen që është njës edhe është krye. Që ta ekipi po, blerimit, po, pi legendës, kjo i legend lup e legend pace. Amin, mos të bëni me rakë. Amin. Veç, amin. E dishka, veç i thala, Allah im mu me epë shnetën, që me mujt me lëbu, po ju, kërkoj fale, se s'po jam i lirë shumë, se jam vend punë, që, qëre, qëre. Po, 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 qashu, qashu. Po që ta, s'po muna shumë, dhe une punaj 7 ditë njo, i me rogja, ti Kadri, ti e di Kadri që falë, ti e shokve, të miqve, tu shumë familje janë me kulën bikok, inshallah zoti si ti cilë tanat mirat, falenderon familja Hoxha Ferizaj, i me rogja në kombo me shpi, 3 vjetë kumë lëbu e, edhe shpia ju ka marun në dëkit. E, falë shokve të mi, me shokve, jo në shëqot, ka të rritëmoni nuk ka shëqot. Une, këtë akcione kam privat, me shokve, me të shamir, pa shëqot. Pa shëqot. E, dhe në qosë i ka nevoj me paketa këna me qëti imrejnë në shpi, se tja ta se ke pas. Që shtu? Që kom pas, ato qashtu, qashtu, se për te, të paliminderit për te. Vetëm të ashti kryet, bërë dhe ashti, të shpër me. Alikim, selam, bajram.
Ramadoni, falemderi shumë, kemi mbi 150 shpërndarje, saj video, e falenderoj shumë, mikun tem shtrejt, Fadil Gucin, që kur shpinën s'ma ka këdhyje, për parin Donin, i cili non-stop e poston, ju parët mund më që direkt, te arsimi, unë e këm pas shef të mërkurën mi anis punës, po t'i shtu, mos ngut mi pak, t'i mor mi parët njerë, mos ngut pak, t'u kësha lutën, e i lutë, t'i hap mi pak ko, t'a blemi materialin, në t'u mlejmë rohë, t'a i me shku dyrt mi mor, mos ngut një, nëse kena pas këtë projekt, s'ka pas me nisë, teri me nisë të dytin, unë nuk luj me ndjenja të juve dhe të familjes tuaj, këta nuk lejoj, këta se këmbo asë njerë, që është tune. Po shëndetje dhe e bekim dhe për tyje, shpëndome në këtë video, kush do me një muhe, mundet me një muhe dhe në muhe dhe direkt parët ja qëni familjes e cila është kraftue, e keni pa lotin e kësaj nane, e keni pa lotin e nanës e arsimit e cila është gënyje. Ku i keni fëmijë, ta banti shumi, vetë të kësha lutë, më s'ka lidhe, ja shikoni se shka keni gënyje, ku shka e arsimi, këshëre ti, o, ta asë në nësë këmida, e të më stanin, këshëre shërë. Për momentin një të onë, jo? Valdeti po thot me emën zotit në mujnë, ngusht kina me pi kafe në shpitrej, falende shumë, ja, shiko ti që i gjithon premtimin, se shka e ki bo këtu vëtë mime, që në mien, valdeti për shëndes të gjithë të praninshmit, ju falender për video që për shpëndoni, shiko edhe që shë kishë gëndu kjo shpia e agjës a agji, shiko në këto thmi që i kini shgëndu, ja shikoni, shikoni, qëni tashtë, qëni thmit, qëni thmit, qëni sami, qëni këto thmit që i kishë gënyje, qëre mirë. Bënja me dhurë, bënja me dhurë. Ja shikoni. Bënja me dhurë, që ashtë du që ke jam. Mashallah. Ta bukët, mashallah. Të jetojnë me një vëmë, ta keni ndije. Vëlloj me një vëmë, pasha e me një vëmë. To, se kishë gënyje, ka dritë gënyje, kishë gënyje këto thmit që kam prit të tije. Ju ke i në borë, ju ke i në konak. E, kur ti ish në konak dikujna, do të më kujdes mirë. E ka tritogoni ban vepra. Qështu a ka që i fol për ta e fjallën ty, po edhe shu që a mundet me folën, por shkak se kjo është teme ndishme, unë po të kalëzit drejt me të vërtet jam të ndivit në keqë mas pari, por shkak bashkëshorë të stone, po une për fatë keqë unë kom qëllue, në da një martë edhe nuk po muna ma shumë me bo, zhe në tusha për shëndetje, unë e vesh muna me bo apel dhe nuk do të ndalëna së lëbuari për ty dhe familjen tonë, vesh du të ma kuptojsh situatën time se unë jam nën stop punë, nën stop punë, unë e punoj 4-5 orë, 5-5 orë në ditë dhe lëpimin e bajnë nga veni i punës, shtu që beshej që ma bani halal ketë. Halal të kovë, 4-4 kovë ty e keve, shukve tu halal dhe kote, ata najbojnë halal të kanë kontribu për neve. Ju ka rohë me kontribu shumë, ka 2-3 herë, ju ka rohë me kontribu e njoftë, së ke lëputi për neve. Gjithë cili ka kontribu, ka 2-3 herë ka kontribu për neve. Na kanë quve, na e tim që së kemi morë pore, këtë, unë ka zëvë të e në 4.000 herë, pore kemi morë. Oshë problemi që në ka morë që aja plohë, që aja plohë, në ka morë pakën, se bërë një keshë në kuëtën, mu pasko në rafë, që aja sporë që shishku e, po në morë pak që aty, në morë pak edhe, herë janë gjashtu që nuk mujtë ma shumë e shprejzume. Po, na jem të knoqën për jonës tonë dhe jem të knoqën të që aty që ne ke pru punën. Na jem shumë të knoqën të zunë, jem të se kemi posë asë ato. Asë ato se kemi posë. Po të shpia sojnë, a i vjerë e që të të buhet edhe shpia të ndërtuhet. Po është problemi që njemi konë të zunë shumë basë, po të rajë, valla se kur të rajë ty, ka me rajë të dalojnë. Njemi konë të zunë shumë, kur më thove qaj të naturi, ka me orë me morë ketë, te 3-4.000 jera, 5.000 jera, kushton të e aty, është problemi që, por e modho, po, ta është i masi, s'ko mundësi, a i me, o të rjek për neve, nuk o mundësi, s'është problemi ish, a 5 nuk im shabu, edhe këzumi, edhe i dhumi, edhe kojna, edhe kejtona t'i bojna. Vetëm pak, po thot një shok i imi nga Berlini, kështu në përparim iftari, kalëzoj a gjizë, sa ta ketë King Copenhagen nga të vete mos mërzitet? Apo njën? Faleminderi shumë për ti në respekt shumë nga aji që po mje... që po mje vëllnet, aji që të mëllon vëllnet, faleminderi për ti në shumë për mos më mërzit se unë e si të kam tyje, nuk e kam më mërzit po, po jo qa shpër të më mërzit. Jo qa shpër të më mërzit.
se me emër të lojt, mos i vjetë, mot ka mu kryje. Po në mos mot, në gjetin mot ka mu kryje. Kur këna nejt 20 vjetë me një sëpë, këna me nejt 5 me një sëpë dhe 3 vjetë. S'kem shabë e bonë ato. A një të shka thash, për i merë hoxën, kom lëbu me jablet tokën të rafsh 3 vjetë, shpijen ja kom arru për 3 mujtë ditë. Sulejman, mos u merrni me ta, më pasi e kem katër dogonin Sulejman, falënderit për këtë fjalë. Valla shumë shpejt haxhi kena me pij çaj edhe Fadil Guçi me tupona respekt, falënderit shumë. Edhe po, burim falënderit shumë. Ti mos u bën me rak, thuj, ne të fole pak lokë, jashtë po kam qef me folën pak. Po me gjithë se ka pak ma për lokë, s'ka ka po, ajo tash është i ka një pat, ne të fole pak se po na nërejsh videon. Vazhdo, vazhdo, motër, hiq mos tani. Edhe me kajt, s'ka lirë. Oj, motër, apo një. Falë, po, vlovë jam, po, falë, aloj që për bleft. Unë kisha dhesë vetëm një fjallë për me folë, një fjallë për 2-3, në ashtë ta nuk a bëjmë ma bo halal. Edhe që ta donator të, edhe që ta shok të të që për në animojnë. Vetëm një sekund, vesh një sekund, ta marrë një mishteri, ta një kishë në papë me juve. Vetëm pak, një sekund, vesh një sekund, ju lutë. Tu shka ti bella qëndër? Ok, vireve ja e po në samë qele, e dhe ok, bella qëndë në stashona? Ok, ok, dhe kontë, vazhdo motër, vazhdo motër, s'ka lidhë se ku morë mishteri, duke hova i ke hemeske, po minë s'pi. E, lima, vazhdo motër, vazhdo. Bo që ka dre, unë e thash për marë që të pytje ma për para që i na konë gëzu shumë, kër morë unë vesh për hirtë parë kë dënatori që pa deshë me na ndri shpijen, o gëzumë fort, fort o gëzumë që mo ljoti së nalke, a besot Allah i pasha Zotin, sari këmë ra namazit, këmë bo namaz edhe ju më lutë si që më ke po vetë, ju më lutë për juve për krejt që për përkroni djolin të mja maru një strehim, mi shti në strehë, në këpënzo strehim, mi shti që ta të mi me një dhomë mirë, e mi ndreqë, e mi rëgullu, për që ta ma shumë ti në konë gëzushon, po kur murëm veshë, që nuk po dëmë në ndreq, ajmë po thëmë me neve është i bajtu shumë, po me Allah nuk oj bajtu shumë, se është një problem që ja ka dhonë besën Allahit, besën ja ka dhonë Zotit, se Zotin është keqës për atë botë me tërëthu, nështë ta ma bënë halala dhe i vlovi, edhe nështë ta më njën që po foli, po se kom qare për e thonë se i mytin dhe këna majtë të Allah edhe taj, i mytin matë madhe këna majtë të Allah edhe taj, që nëj ka he ka din, me na ndërejt shterin kolëm, e shumë i na konë gëzu shumë, po këqerë fëzaj, a besët të zoti me dhmi me këtë jo burë që të të kojnë, se zësëm vike mirë, se na fukaret na i na konë që si fukaret, Allah i na kalon fukaret, spruvat Allah që në këta, nuk po di që a me thonë ma tëjpër, e ko gja o shprehëm pak si keqë, e nditëm vitin pak si keqë, e nuk në erdhë mirë, po, aj me nivën po thëmë është i pajtushu po me Zotin jo, se valla bilak së kërorë vete këm një që të mbalkon, kër ka thëmë valla këm jam ndreqë, edhe që të atëmi këm ishti, tërin kullë mënë e kam, tërin kullë mënë e kam, edhe ljo, na i në gëzu shumë, shumë për sejpri, ama qërë shëqërë, a petë po këthej në prapë, Allah i shëqërë që të ka njën ty ma për para dhe që ta shukë të tu, a petë për herë të por ti me dhmime mi jam ndreq, ju falëndërej shumë, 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 ju falëndërej, Allah ju rujtë, ja Rabi Lalimin, që ju ka shku menja për më smelon krejt, krejt më smelon e më na i këput i mytin, krejt më na i këput, po që ka dhe nashta, më më bo Allah, po të apoj na i zen me fulle, nuk në ka orë mirë, po që tash për zyti na i këni këthy shpresat e mira, jo na i këni këthyge, jo na i këni këthy shpresat e mira. Motër, pak, Leo vesh pak, një donacion për 100 eurove anonim të akum quë e nejmën të arsimit, nga një shoki madhë i emin Zvicër, ajo është njëri madhë, anonim pa emna, 100 eurove akum quë e. Qështu, a e këshirë masanej arsimi, 100 euro në këto momente, i kom pranue, do me thonën, e kom qurë kodin të ju. Vashdo, të kërkoj falet që të në prejta. Allah ish për bleft, Allah i të rujt, ka silësh, mërë Allah, zotë i shola të rujt, i ka dirit këtë se më vëllon në ndorë, me ponu, edhe me
me cku menja për djallë teme, e për që tani pa të me, edhe të pënu të notën e gotë. Allah i të rujtë, jara Bilal e menë, se kërty që shbë shko menja për që ta minë e djallit e për që djallë. Zotë jo një mutë, Allah jo është përblem, ajë që më nëhet për që djallë, për që ta fmi, me dhonë një cent, një euro, 50 cent, ajë që më nëhet, edhe ajë që jebë me zemër, Allah jo është përblem, Allah jo rujtë, që kanë të mutit, Allah jo fshërufë, si nona, si baba, si mutra, si krejtë Allah jo fshërufë, si gara bilalim e Allah, se ka ku më silë për ta, veç ku me dhonë doa, veç për ta, se për s'dyti shpresat na i keni këthy neve, për s'dyti vullnetit na i keni dhonë neve, për s'dyti na i keni këthy vullnetit neve. A besot të zote që ta shpikzimi tjetër lotës po bëjme nëllë, se tjetër i këzimë më karë për s'dyti që po bëni për që ta thmi, e po mononim i qitë me një strehim e mësë milonë në për me një sopë. Unë e di që këta kanë lypë një zobë edhe një banjo, e di, se ma zhomë s'kena lypë, vetëm për mi drejtu e se s'dishin ka mja mojtë me flajtë me një dhomë. Po të prëmë po e në vese, po të prëmë, në lillë vese, kime të... Apo, ju për blifë, aj që mënuhet me thëmë 5, 10 cent, 1 euro, 2 euro, Allah ishë për blifë për që ta thëmë. Blushtë e në sfiktete. Allah i rujtë, ja rabi, aj që mënuhet me dhomë, sa dokin, e Allahit me dhonë, se na dynja këna më vetë për gjithë shka këna më vetë, si për namaz, si për agjerim, si për sadok, si për krejtë, për nga mirë ju në lejë se nëmë ka thonë, kush bën mirë ka me gjithë mirën me veti, kush bën keqë ka me gjithë keqën me veti, dy onë këna mi marë, e kemë edhe të mirën edhe të keqën, që dhe bën mirë, a i lumi, lumi, a i për shpirtin e vetë, po dhe keq me bu, valoj nuk ka mirë, valoj nuk ka mirë, po t'ka zoj, më ma bu Allah, se nashta mos, po gaboj nëjë sen, po nuk besoj që gaboj nëjë sen. Ka bu, jetë full shumë mirë. E, që ta thmi, po më dhime në strej, po më dhime në fortjen të më dhim, që shumë e metjen të më dhim të shumë. A besot të zote që na i ke këthy për zët, na i ke këthy atë vullnetin e zemrës, që që këna botë nga dënatorit që na i ka dhonë besën e Zotit për me ndreshpin, që ashtu për zdyti na i ke dhonë të neve shpresat në zamër të mira, me që ta shokë të tu, Allah të i rujta ta shokë të dhe ty, mërë Allah, se valoj që kjo doja jeme, kam jafsheru me nona, me baba, me krejtë, që do ku janë, edhe ku më lutë për ta në atë ditë, që po më nonë për që ta thmi që strehimin mja buhe, po të ka dzej, se miro me bu mirë të Allah i miro, pashadi në i mun miro, kush ka mundësi mundet me dhonë, kush nuk ka mundësi s'ka, aj që s'ka e di dhe zoti që s'ka, vetëm lumi zoti din, i lumi Allah e din, pa aj që ka, që duen me dhonë, një euro, dy euro, pesër, që to veti një thes ciment, një thes, dy, dy, Allah i që përbleft, ja rabi, Allah i që përbleft, që të nuk po di që a me thonë se, ta është të pokom tjera emocione kam në zemër që më ka nërë, a besot në zote se me thmi me këti në botu të kajtë, që është mujti me në botë që ta, po këpto se nështë apo mje dhe keqë me volën, ja ka dhonë zote në besë, e të në mo, po është qërë, në ke këthy të shprejtë, në ke këthy të shprejtë për zyti me shokë të tu, Allah i trujtë, Allah i që përblevë, Allah i të dhash ka osilsh me shukët e tu edhe që muti qaj kanë Allah i në kumë i shodha ja shëron ja qovë po dhe detni qaj kanë Allah ja me shëroft ja qovë të në gjenet fërdus ku o gjeneti ma i vlerë shumë Allah ja fëqovë bëtë që ka dre vala me bila që na i ke bu apet për zyti zemra na i ke bu na i ke këthuja ta emocionet, onë nuk po dija sa me full, po më duke që sëmë të full kur gjo. Qatë vëllet që kom për zdyti. E që ata, po të ka të zajtë drejt, se me të adhonë besën dikush edhe me të rëtu, nuk o mirë kjo, nuk o mirë.
Po, Ani, faleminere, bol, bol, s'po di që të që me thonë, po, na i ke një qitë për zëtë volnetin e mirë, na i ke një lona për shpresat e mira, që më bo me emën zotit, e me emën t'juve, bohet, ka dalë dalë, bo që ka drejt bohet, që që genisti me shokë të tu, ki me bo. Qa gjive shpakë, zëtë, nuk po bojt qashë me, me full, mo se Să facă. Allah ja vlof shnetën, si t'ja jep zëti shnetën, po në tënat bot. Shola, Allah ja jep shnetën, tënat mirë t'ja jep. Edhe sovrin, shola ja jep zëti, se ka mu bo ketë, ka mu bo mirë. Do t'i prish, ka ka dalë, do t'i prish, ka dalë, do t'i prish me dhe shokët e tuve, shokët e tuve. Ka ka dalë, se kime edhe mi ku qa që fort, se ju ka ero shumë e kontribu, ula ta kanë kan kontribu shumë. Jo për bajrame, jo familjës, jo neve, jo dove do qirë, jetimave, sene, apo mërbesh, e, në kajon, do me thonë, ju kajon shumë ative me kontribu për neve këtë muaj Ramazan, po, Allah i shola i drejton ata, Allah i shola javë dy fishon, shola zëti javë bën dy fishon, po së kanë dhonë edhe dyherë ma tepër, shola javë jep zëti. Amin, amin. Se Allah i jep, zëti jep me emër të Allah i tjep, gjithë shka jep, Allah i. Allah i ko bëllë për neve kohë, shpresat nuk bën mi up, as na, as ti, shti ti jemë shnosh këtë buon, do të buon. Ko alo, alo, ko ala me të gjithë. Ko alo, shpyrë të të mirë, ko. Ko alo, njëmë që. Kim njëmë që kim shuk që në animojnë, alo. Sot të këtë do pak, pa pak, një thë shtymen, dy thë shtymen, një palit bloka. A du të qenë në koncendri? Shëtë ko mundë që. Qëtë ka mundësi, me në animu, në animu, kush ka mundësi, Allah ishë përblet, pa dhe ata që s'kanë mundësi, pa dhe ata Allah ishë përblet, sa me bota është ti kush ka mundësi, ti kush ka mundësi, sa është me bura porë, ti qipi, kush unë jam zirëmi, me zarë, kur kush unë jam unë i porë, me qipi, Allah jep, Allah ishë Allah gjithë i jep, këti njerit, zoti vë këti njerit gjithë, Allah jep, dhe Allah të natë mirat jep, Zoti kur mëse loft, kur keç mëse loft këtë njeri, kur, kur, se Allah nuk e arran këtë njeri, kur, kur këtë shpyrë të arran. Kur nuk e arran këtë shpyrë të njeri, se kë është njeri, realë është njeri realë, se se këm po, s'ka pos interes këtë për neve kur gjo, nuk ka pos interes kur gjo për neve këtë. Unë e mbës njëm, thomë me ma bo Allah, ka ka drejt që, nuk nolit, nuk nolit, të në kuën e Ramazon, nuk nolit, fol për neve, fol për neve, fol për e shtrepin, fol për bukurin, fol për ato, për kejt kalu buhe. Nuk, se kalon kërkon me kojt, asë njës e kalon me kojt, për kejt kalu buhe. Për të në kalu buhe të ashti, na, me emër të allojt, na do t'ja këthina me të mira. Se, ne ka këthimi njëve, ne ka mundësu me të mira, ne ka mundësu kënë shpyrë. Po kur alloj, shola këto nuk e upë zoti, shola alloj, e pëtë natë mirë t'ja e pëtë. Fëmija tina ju bufshin, unë t'ju... Zotë ja vlopë, tënë dhe ja vlopë, se këj ja që kënë shpyrë t'i ka vlopë za. Këj në ka këzu, apet për zyti në ka këzu e, në ka vlopë shprej se, na vlohoj të ashti me, me s'bëkona ka këtëri, kisho me që tu apet. Te që tu kemi hesë, që tu kishu me të apetë, që në është kur kishë dhënë zoti, s'kisha me bohe. Po, faleminderit për ti, faleminderit shumë, aga ka dhe, diaspone, faleminderit shumë të mi, blerim i sena e faleminderit shumë atë njeri, se është njeri malaj shumë, për mua shumë i malaj njeri, që në ka dhënë fjotë mira, se kom dita të 100 vjetës, po ta kur një farë lojmi 100 vjetët, se shpime për... Do të dalë unë apet, do të dalë, sa e ka me ne këtu unë, do të dalë me to, do të rije, kur të marë ku, do të dalë me to pak, do të rije, do të asho, e kom shokë e kom. Veç pak, Vazagji,
unë ju kërkoj falje që s'ka mund të dëgjoj komentet për shkak se kom pas mishteri në kerr, e kom dëgjue nonën e arsimit bashkëshorten e Hajijës dhe i kërkoj falje që s'ka mund të më përgjigjesh për mi lexu mesazhet se lobimi im është nga taksi. Shkurtë sapo. Lobojmë nga taksi gjithmonë do të quhet humaniteti im për shkak se këto vepra janë private. Jam private. Vetëm pak, veç pak se kam një lend mirë për ty. Hajde, hajde. O Iso? Jo, jam live stream jam. Apo ma qënë, s'ka lirë, s'ka lirëve. Ti më ke thonë që e ki një derë tymjes, një derë për banjo dhe një dritare të banjës, apo? Po. Na po dojmë me shku me morë një palet bloka dhe kur të mundësht ti, me na i botë mundësht me shku me morë edhe dyrt në Gjilan, a mundësht me ma onë e i numër, apo merë që jo? Kështu është po, që sa fola, dhe të të rovë kontakt se dhe zova që ke, e në gova që ke shëfon, rovë kontakt dhe sot ato të pyrë pregatitën dhe sot nesër të para 12-ve. Okej. Bohën gati edhe kismet në mërë të zotit një numër telefoni cili është po? Për shdo ku shkon mi morë të sot që me shkiu mu orientu atë, a përdi? Ma qënë ti një numër muë, unë ja qëj Hajijës edhe kolaj e kena, edhe shkojmë i morë mi dhe bloka, më shkojmë i dy e në Gjilan. Se jam të vëzit e i kam dy telefona në dorë, një me gjisht vogël jam të majtë vëllonin vëllaj. Zotë që rëvdi, po këtë të po problem, kërësur jam nesër të e numër telefoni. O kryje, anit e Haji, që ashtu, falinderit shumë isë, për që të majtë morë. Ka të dritore në bashkë banjës, pa dritore move dhumës. A, një skoli, dhe, okej, dritore move ka ka rëve banjës, u kryje. Falim ndeshë shumë alojsh për vlefës. Pesër numërën falim ndeshë shumë, live stream, miku jem shumë ingusht, i srafuna, do me thonë dritoreja nuk ka ka e banjës, po ka ka kështu e move, një derë e vimis edhe një derë për banjë. Kjo është ajo, u ta qenj një numër telefonit, kur ta thersh ti becin, e therë në telefon për blokat edhe një ullë dy punë, pare keni shëqërzotit, shtu që shkatë muni me shparit, që kjo është ajo që na mumi me bëhe, une jam vazhdimisht në punë, jam në taksi, po lobimin nuk e... Ju uftoj që të nga bashkantitemi që të ndimoni direkt pare të i qëni këtu, pra një dere hymës o sigurue këtu, kjo është një breng edhe një dritare e shpijës o sigurue, edhe një dere banjës o sigurue. Ma mirë s'ka ku shkon, edhe ju i ba një kalë krejt, une nuk kam shumë shtue, vetëm ju baj apel, që këtë familje zëmërthyve e cila u trahtu nga një donator, këtë e kanë pa donatorin, une nuk du me folë ma në tonë, zdu me përmenemna, edhe ju këshalutin për respektin që kam, nga për juve, mos pytni kush është ku është, se une nuk kam jollënim me kërkonin, edhe une na për live streamat e mija, une që nishti njërzit me zërë me hije. Po mërve që jo, une i kom met viktima këtu, une jam viktima këtu. Po e hongra, nuk është problem. Sa problem? E hongra, po isha Allah e këm hongër për të mirë. Shtu që, une nuk da të ndali lobimin për familjen e Hajijës, nuk kam shka me folë, ma shumë të shoko shumë ka shkrujten. Kodin të qova 100 euro nga 1 PM, nga 1 PM, 100 euro për tyje në qëtë moment shkojnë agaci. Qështu? Qeku e kam kodin? Unë e foli me pofte, këshore, ago, këshore, këshore kodi ku, këshore. Në unë e baj vepra, unë e nuk dalë lama-lama, të unë e më abet s'ka. Edhe me pofte. Vepra edhe me pofte, të keqi t'i bëve. Nuk kam nevoj, nuk kam nevoj, mi dhonë kërkujna transparentës përveç këtyve që qëjmë pare. Iq. Qështu anite, pare t'i qova, 100 euro, 200 euro, i ke pranue 400 euro sonte, janë i kje, ti e di, puno me kujdes, kam qep me rujt djesën e diasporës, djesën e shokëve të mi. Po t'kallëzaj një gjonë.
pa keq kuptime. Ti mirë thave, ti mirë thave parzit, janë lodhë njerëzit të quhe. Qështu? Qa ashtu, se vërtet është jenë lodhë, e vërtet. Gjithmonë që se ka bo arsimi, ta është pe atyve, jashtë atyve që si kanë quhu, ju i keni 1850 euro. Dhe, pasat na vje materiali dhe paret, pare tjera na edhimi se shka kina me bëhe, edhe pillojmë punën kada ka dal me emën të Allahit. Qështu doj? Po, me emër të Allahit, po, Allah, kisme për Allahit, kisme për Allahit, me emër të Allahit, kërë ka mu bëhe. Kërë ka mu bëhe të kisme për Allahit, me emër të Allahit, që ka qua Allahit riskin ton, e ju i një bose bëptar, ju i një bose bëptar, Allahit, bas porit anë a ju i një bose bëptar, e ka qua Allahit, pra ndërtu që shpi, edhe ka më ndërtu që kjo me emër të Allahit, me istë Allahit dhe me emër të juvin. Allahit është përblim, Zotit është përblim të tonë. Aje ka bon, emën, unë e thamë Allahit është i madhë për fund, ora është 22.38 minuta dhe unë kam qenë punë, më falni vetëm pak. Që dhe të orë jam punë, Agji, vetëm pak kush po thotë, po shkruun, falemderit shumë, Ajzer, që dhe sa atë jam punë, shumë e mirë, 9 orë e 53 minuta, i kam edhe 6 orë, gjithmonë jekoni drejt, i sinqert dhe besnik nëse dikush ka ra viktim jeti, sepse jekon e mira e huj e zeza e vetës, je legjende, humanizm dhe me zemër të madhe, shumë miku jam shumë i shtrejt, Ajzer Zabërgja. Ska nevoj komend, kërkushi ska nevoj komend, unë kërkujna këtë tje që si këmë bëhe, unë nuk luftoj për emën, unë e këmë morë këtë përgjithsi, për hatër, edhe për hatër kam e kryje, po i kalëzit drejtë, unë jam qatë shumë, kanë zhgonyu njerëzit njëtë, që për muë është këtë njësoj. Jam qatë shumë, më kanë trathu njerëzit, më kanë zhgonyu njerëzit. Njerëzit që i këmë përkra, që i këmë mushqyje, po unë nuk bëna me rakë, se shikoni që ka për thamë. Unë e baj vepra, unë e fjallë nuk baj, edhe nga mishka për thamë. Opa, falni vetëm pak se ma dha një turë që tonë. Një sekundë. E kërkaj fale, se jam që tu nalë, më ka një turë, për së është problem. Unë kam vepru gjithmonë mirë drejtë, po gjithmonë po bi prej individve, dhe thashe dhe njerë, jo nëmë s'kam me aska unë në botë, ama mos mendoj dikushi që unë s'muna me kryi këto punë. Këto punë, Kadri Baba i ka kryi gjithmonë, kom kryi edhe ma shumë projekte. E kom kryi tokën e Bukurie Gjemalit, e kom kryi tokën e Imerit vetë, me shëqni. Qëto që edhe kjo dhëtë bëhat me imën të lojtë. Une, për fund, për shkak se mon, nuk du mi mundu mishterit, ju vetë du një me logiku dhe me pohe, dhe pse pëndodhin këtë gjona, mirë po thashe edhe një herë, une nuk mirëna me askonin, vetëm me veprat e mija dhe me shtok të mi. Qështune, shpia ka më bon me imën të lojtë, falë donatorve, une ju uroj kedve, ti e ka mërtë mira për jetën varit, se në këtë dynion veç mësafiri e mbasi ka drejtë. Unë e thashtë kur gjon me vetis këna me morë, edhe unë përdu me lonë veprat mira, nëse kam gajle sa shkryn kloshartë, shkur të sapi. Unë e kam gajle shka shkryn libra, libra shka shkryn, libra thotë që shpia e djallit tanë kam u marue, edhe qështu kam thonë donatorët, edhe qështu do të bonë, ta shtia do të presmi një vjetë, atë dy vjetë, ti se ki pas ata hiq, mos harro ti mirë thove, ti ki pas teren që t'kan shku 2400 euro, a kondesh me rafshue, se t'ka qu zotin ma e t'kodrës, shka me bosh t'in? Shka me bosh ashtu i ka vareni ka orë. Qa ashtu i ka vareni, edhe na, ja kina plëcue, une në emën të ketë pranishme, të përshëndes ga felsia zemrës, se ta shti i ka me punu teri ora në gjasht më nxjesit, i ka minimum edhe një 7-8 orë në punë, dhe me thonën 8 orë do t'i baj kismet, edhe mune nuk nalda jam freskë si djali ri, prapë në esër kismet, pa ndetë nësur të asë zemrën daja du shumë, je njeri madhë edhe njeri fjales. Nësuri ti ka quveq 100 euro, për hatër se ka respekt të daja, edhe qështë. Allove së përblift, zote së përblift, zote allove të natë mire. Une, amen, për fund, ju falenderoj nga thëllësia zemrës, mos e nalë një lobimin, mos e nalë një ndima për këtë familje e qila, ju thysh zemra sante nga personi, nuk e shoh arsyeshme, po qëfar loje ka lujt dhe
Po ju kanë zë drejt. Unë nuk duam ja përmendë emrin atij personi, asnjëni zguxon, dhe emra mos ka bu përmend. Ktu këtë aksion e ka vet Kadritogoni, vet e ka. Me shokët e vet. Ç'është tonë? Allahu shpërblet. Zoti shpërblet me shokët e tij. Natën e mirë bofshi, Allahu shpërblet kët donatorët. Allahu ju shpërblet juve dhe kët familjet e juve. Allahu shpërblet me donatorët, me familjet juve, me kët ju shpërblet Zoti. Allahu ja Allahu tonë të mirat. E notën e mirë të natorëve keve për thëmë që përna rrinë karshi, e ti që shto të polobon me valon dorë, Allah e ty shë përblev të zotit trujt për të natë këqia për të rukët Allah. Ti silë të natë mirë të silë të zotit, he. Të vozit të fojt për neve, Allah e të shë përblev të shumë, me të natë mirë të shë përblev të zotit. Se e të vetëm Allah e të të mirë që ti këthanë, vetëm Allah që kom e ti këthin të mirë të kom e trujt për natë këqia. Nga vendi punës, nga Kopenhaga, ora është 22:43 minuta, notën e mirë e bofshi nga Gadimja, edhe nga une këtu, nga vendi punës. Kaloni mirë, Allah i thashë i rujt juve dhe familje tuaja.